Mirëmbrëma shikues të nderuar. Ndodhemi në Struku po qëndron delegacioni i Bashkimit Demokratik për Integrim në suaza të përgatitjeve për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Me mua këtu është shefi i shtabit zgjedhor dhe njëkohësisht ministri i ekonomisë zotri Bekim Neziri, me të cilin do të bisedojmë rreth zhvillimeve të fundit politike. Zotri Neziri, Prokuria Speciale Publike doli me lëndën e parë, e cila ka raport pikërisht me parregullsinë zgjedhore. Me vetë faktin që Prokuria Speciale ka konstatuar se ka parregullsi në procesin zgjedhor, a e konteston kjo legitimitetin dhe legalitetin e kësaj qeverie? Bashkimi Demokratik për Integrim fuqishëm për krah punën e prokurorisë speciale. Ne që në fillim kemi përkrahur themelimin e një instance të tillë, apelojmë te prokuroria speciale që të punon në kuadër të ligjeve të cilët janë në fuqi në Republikën e Maqedonisë. Gjithashtu dëshiroj të apeloj te të gjithë partitë politike qofshin në bllokun politik shqiptar apo maqedon që mos të përdoret puna e prokurorisë speciale për politika ditore. Andaj gjithashtu dëshiroj të përcjell një mesazh ku do duhet që prokuroria speciale të ketë parasysh që të punon në kuadër të ligjit dhe ata të cilët janë të pafajshëm faktikisht mos të fajsohen. Prokurori Aferati tha se dyshohet që antarët dhe komisionit kanë bërë ndryshimin e rezultateve. Duke ditur se komunën në Çajirit e rrëthesh skuadrën juaj, cili do t'jeshtë e komendit për këtë duke ditë se skuadrën juaj rrëthesh skuadrën juaj? Ne do të presim që Prokuroria Speciale të dalë me dyshime ose me rezultate konkrete, mirë po pa marë parasysh, ne qëndrojmë fuqishëm në punën e prokurorisë speciale dhe nuk dyshojmë në punën e tyre. Mirë po, përderisa dikush deri momentin që nuk shpallet se është fajtor, kuptohet që nuk mund të flasim për fajsi apo pa fajsi. Nga Prokuria Speciale Publike informuan se dhe rasti Maqar Telekom është në procedur parahetuse për të konfirmuar se a është kjo prokurori kompetente për këtë rast apo jo. Duke parur parasysh gjendje në sistemi gjyqësor në Maqedoni, mendimi juaj, a do t'jeshtë më mirë që më këtë rast të merret Prokuria Speciale Publike? Është pothuajse jo e hishme që unë të përzihem në kompetencat e prokurorisë speciale. Prokuroria speciale në kuadër të aktiviteteve të saj, nëse vlerëson që ki rast duhet të jetë pjesë ose pjesë e punës e tyre, kuptohet që ne do japim përkraje. Mirë po, ne publikisht kemi thënë për çdo funksionar të Bashkimit Demokratik për Integrim që ka shkelur ligjet në Republikën e Maqedonisë, kuptohet që jemi për të dënuar nëse ka rast e tillë. Prokuroria Speciale ka kërkuar nga gjykata themelore që të jepet masa paraburgimit për disa ish ministra. Mendoni që kjo do të ketë efektin e vetë dhe mund të ndikojë në krizën politike? Republika e Maqedonisë do të ndodhet në krizë politike disa muaj, andaj çdo prolongim i zgjedhjeve, çdo hapje i rastit të ri, kuptohet që kriza politike thellohet edhe vendi hin në krizë politike më të madhe se sa që është momentalisht. Konkretisht masa e paraburgimit për ish ministra dhe zyrtar të lartë partijake e partisë në pushtet, mendoni që mund të shaktoj lëvizje të reja në krizën politike? Përmenda që çdo masë, çdo hapë që mire, do në dhamë prej prokurorisë speciale, mund të ndikoj negativisht në situatën politike në Republikën e Maqedonisë. Mi po, ne duhet të kemi parasysh se BDI, politikat e BDI-s janë që të sundoj ligjit dhe ajo që është e bërë jashtë ligjit të dënohet. Mbeten në qëndrimi se do të respektoni në tërsi marveshën e përgjindës, por edhe prokurorën speciale dhe vendimet e saj pa marë parasysh se si do të zhvillohet situata pas akuzave të prokurorisë speciale? Absolutisht, qëndrimi Bashkimit Demokratik për Integrim është të respektohet marveshja ku kanë vënduar paraf 4 partik më të mëdha në Republikën e Maqedonisë, ku pjesë e tyre është edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Sa i përket prokurorisë speciale, përmenda fillimisht që ne do e përkrahim deri në fund punën e prokurorisë speciale. Ambasadori Gjezbejli deklaroi sot se janë duke mbikëqyrur procesin e përgatitjes për zgjedhjet e 24 prillit. Çka nëse ambasadorët dhe komiteti ndërkombëtar konsiderojnë se nuk janë arritur kushte që të mbahen zgjedhjet me 24 prill? Bashkimi Demokratik për Integrim gjithmonë në kontinuitet ka përsëritur se është interesuar që të ketë zgjedhje fair dhe demokratike,
kuptohet, përderisa nuk ka kushte për zgjedhje të tilla, mendimi dhe vlerësimi i një është që ato kushte duhet të realizohen deri me datën 24 prill. Nëse nuk realizohen kushtet, kuptohet se katër partit politike të cilet kanë qenë pjesë e marrëveshjes do të ulen të diskutojnë dhe nëse arrin ndonjë marrëveshje tjetër, ajo është më vlerësim tjetër. Mirpo deri tani, ajo e cila mund të thojmë është se marrëveshja për me shkuar në zgjedhjet parakoshme me datën 24 prill është ende në fuqi. Naziri, faleminderit që ndatë kohë tuaj për të shpëndarë një. Këto ishë 10 minuta me zotrin Bekim Leziri nga qyteti i Strugës. Ju faleminderit për vëmendjen dhe vazhdoni që të qëndroni me programin e TVN-së 1.